SPAK ka dërguar në gjykim dosjen në të cilën akuzohet ish kryetari i bashkisë Himarës Jorgo Goro. Bëhet fjalë për tjetërsimin e dy sipërfaqeve tokë, në një total prej rreth 1 hektar në dhërmi, pikërisht mbi këtë pronë. Pas ndryshimeve në hipotekë, ku certifikatën e ka marrë Stavri Mohilli, i është dhënë leja për ndërtimin e resortit Artan Kaçit, bashkëshorti ish ministri Sulta Gjaçka. Madje pas marrjes dhe të statusit investitor strategjik për të përdorur bregdetin para resortit, opozita kërkoi largimin nga parlamenti të Gjaçkës, shka sill tashmë dhe përplasje gjykat kushtetuese mazhorans. Në deklaratën për media të SPAK, ngrihen akuza për shpërdorim të detyrës, falsifikim të dokumenteve dhe vulave, si dhe refuzim për deklarimin e pasurive. Çështja është ndarë në dy pjesë, ku në të parin, Goro në bashkëpunim me drejtorin e DMMT-s Irasimo Bashi, ka ndërguar për regjistrim në hipotekë, një pronë që i është dhënë më parë një tjetër familje përmes ligjit të 7501. Pavarësisht kësaj, tokaj ka kaluar të akuzuari tjetër Stavri Mohilli. Në rastin e dytë, është ndryshuar harta, madje tokës i është dhënë një tjetër numër pasurie. Ky plan rivelimi i konfirmuar nga të bashkëpandehurit ka shërbyer për të gjithë procedurën e zhvillimit të pronës deri në lëshimin e lejes së ndërtimit në emër të shoqërisë AGTÇSHPK, thuhet në akuzë. Gjithashtu, Goro ka një apartament 81.41 metra katror në Tiranë, të pa deklaruar, por regjistruar në emër të një tjetër personi. Të pandehur tashmë janë Jorgo Goro, i cili për 27 marsit qëndron në arrest me burg, Irasimo Bashi, Bilbil Aliaj dhe Vezir Gjirokaj, si dhe Stavri Mohilli që mbetet në kërkim.